Udhërrëfyesi Islam. Bestytnitë. Mosnjohja e tauhidit edhe e parimeve të tij bën që shumë njerëz të jenë viktime bestytnive. Në shumë raste këto bestytni bien ndesh me tauhidin edhe përpasojnë ato nxjerrin nga feja. Bestytnit janë besime të gabuara dhe të kota për të cilat nuk ka asnjë argument fetar. Më së shumti, ato janë të trashëguara tek njerëzit si pasojë e ignorancës dhe nevojës për gjetur zgjidhje dhe shpëtim për shumë probleme të jetës së përditshme. Më së shumti, ato janë të trashëguara tek njerëzit si pasojë e ignorancës dhe nevojës për të gjetur zgjidhje dhe shpëtim për shumë probleme të jetës së përditshme. Shumë njerëz e lidhin jetën e tyre aq ngushtë me këto bestytni, saqë ato bëhen dukuri të pandashme dhe të kudoshfaqura. Shumë besojnë se disa njerëz, kafsh, senda apo dukuri të caktuara, shërbejnë si shenja të fshehta që parathon të ardhmen apo sjellin fat ose fatkeqësi. Shumë njerëz përdorin edhe mbajnë në trup ose në vende të ndryshme nuska dhe hajmali me qëllime efekte të magjisë dhe syrit të keq, nga të shkelurat e xhindëve, prekja apo zaptimi, sëmundje të ndryshme ose terslëku apo edhe për të pasur fat të mirë. Këto dukuri e largojnë njeriu nga besimi vërteta dhe tauhidi. Për këtë arsye, i dërguari Allahut Muhamedi alayhis salam thotë: Kush varr një nusk, hajmali, ka bërë shirk, transmetoi Ahmedi. Llojet e bestytnive dhe format e tyre janë aq shumë sa nuk mund të përmbledhen të gjitha në një libër të vetëm. Me rëndësi është edhe të dihet nga çdo njeri se fatin, mbarsin, suksesin, shpëtimin, shërimin, lumturin dhe dobin e sjell vetëm Allahu i gjithdijshëm dhe i urt, e askush tjetër veç ti. Po ashtu, vetëm Allahu i plotfuqishëm është ai që mund të ruaj nga efektet e magjisë, syrit të keq, fatkeqësisë, terslëkut, dëmit edhe sëmundjeve të ndryshme. Për këtë arsye, kemi përmendur më sipër hadithin e profetit ku i dërguari Allahut Muhamedi alayhis salam thotë: Kur të lutesh, lutu vetëm Zotit, e kur kërkosh ndihmë, kërkoi vetëm Allahut. Transmetoi Tirmidhiu. Nëse njeriu është i qartë te kjo dhe të domethënia e tauhidit edhe parimit të tij, do të ketë mundësi të dalloj çdo bestytni dhe ta luftoj atë në çdo kohë dhe në çdo moment, pavarësisht llojit edhe formës. Sidoqoftë, këtu po përmendim disa forma kryesore të bestytnive që janë të njohura në vendin ton. Vendosja e patkoj të kalit, brirëve të dashit, kokës së gjarprit, specave djegës, hudrave ose kokërdhokove plastik në formën e hudrave, nuskave e hajmalive, kukullave apo lodrave prej pelushi, mbajtëses së çelësave, varse së murit, e pajisur me një ose dy sy të hapur, apo bishti të dhelprës e të tjerë, në shtëpi, makinë, dyqan ose vende të ndryshme për të larguar syrin e keq, të ligat edhe terslëkun. Shumë fshatarë përdorin edhe vendosjen e dordolecëve në fushat ose oborret e shtëpive, jo për të mbajtur larg shpendet e dëmshëm, por për të larguar syrin e keq dhe të lik. Tjetër, djegja e kripës mbi pllakën e nxehtë të sobës, shkrirja e plumbit, therrja e kurbanit, këndimi i tespive, lagja e tyre me ujë dhe varje në qafë e të tjerë, për të ruajtur gjithashtu nga syri keq, nga të këqijat, ndoshta edhe nga vetë magjia. Shumë njerëz luajnë nga vendi, sa herë që dëgjojnë një fatkeqësi ose fërkojnë hundën lehtë në dorë duke e shoqëruar me fjalën Masha Allah, për të ruajtur nga syri keq. Disa të tjerë i fryn dorës sa herë që fërkojnë gushën e tyre që të mos i kap sëmundja e caktuar. Ka dhe prej atyre që kur dëgjojnë ose përmendin ndonjë rrezik, qoftë dhe imagjinar, prekin do një gur ose dru duke shprehur disa herë radhazi në përdhëm formulën gurit e drurit. Në trevat e veriut është njohur zakoni i vizatimit të formave të ndryshme në kurrizin e dorës i quajtur lulebor. Kjo zakonisht bëhet që në fëmijëri për të pasur fat edhe mbarsi. Hedhja e kokës së kurbanit në themelet e shtëpisë apo çfarëdo ndërtese tjetër
ose spërkatja e themeleve me gjakun e kurbanit për mbarësi dhe ruajtje nga e keqja. Shumë njerëz fusin kokën e prerë të ndonjë gjeli ose pule bashkë me të vdekurin në varë që të mos marrë dikë tjetër me vete. Ka dhe për tyre që hedhin orizë brënda arkivolit ku është vëni vdekuri. Vizita në të ashtëquajtura vende të shenjta ose varre, tybe e të tjerë, me qëllim shërim, mbarësi, fati ose shpëtim nga magjia. Në shumë rastet e tjera, për shkak të ignorancës, njerëzit e lidhin fije peri, nyje të ndryshme, ndonjëherë përdorin edhe vënjin e një dryni të vogël në kangjellat, dritaret apo portat e tyrbeve, varreve ose vendeve të shenjta. Ka prej tyre që lën rrobat e brëndshme në këto vende për gjetur shërim ose fat. Plot njerëz marrin me vete nga dheu i këtyre vendeve, duke menduar se po marrin diçka të shenjtë që do t'i mbrojë ose do t'i sjellë mbarësi. Leximi i dorës edhe i fixhanit, kockave të kafshëve, letrave të bigjozit, horoskopit të yjeve e të tjerë, për të njohur gjoja të ardhmen, fatin edhe fatkeqësinë. Të gjitha këto bestytni cënojnë drejt për drejt besimin e njerëzit edhe parimet e tehuidit. Ka edhe bestytni të cilat janë më të lehta e më pak të dëmshme sa ato që u përmendën më lartë, por sidoqoftë, ato mbeten të rrezikshme, përderisa nuk kanë bazë fetare, aq më tepër kur mund të shpihen në besime që të nxjerrin nga feja. Në këtë rang bestytnish futen ato dukuri të cilat tek njerëzit njihen si shenja të mira ose të këqija që vijnë nga Zoti. Thënë ndryshe, besohet se Zoti paralajmëron për ndodhjen e disa gjërave nëpërmjet krijesave të tij. Si për shembull, shfaqja e korbave të zi ndjell keq. Lehja e qenit në formë ulërime drejtuar në ndërtesë ndjell vdekje. Kruajtja e hundës paralajmëron sherr. Udhëtimi ditën e martë del ters. Qëndrimi i pëllumbit të bardhë mbi qati ose shtëpi ndjell fat të mirë. Kruajtja e dorës së majt paralajmëron ardhjen e parave. Rënja një sendi në pozicionin e dur, sikur të ishte vënë me dorë, paralajmëron ardhjen e një miku ose mysafiri. Teshtima gjatë bisedës tregon për vërtetësinë e asaj që thot, folsi, kur të zëllëm za shumë. Tregon se diku dikush është duke të përmendur. Besimi se njerëzit sy bardh ose ata që kanë pirë qumësh gjiri nga dy nëna hanë mësysh më shumë nga të tjerët e plot bestytni të tjera të kota e të pambesa. Sidoqoftë, duhet pasur parasysh që nëse dikush beson se janë pikërisht këto krijesa, ato që sjellin të mirë ose të keqen, atëherë besimi i tij konsiderohet shirk që të nxjerr nga feja. Shënim. Rrugët që duhet të ndjek besimtari për të mbrojtur nga syri i keq, cytja e shejtanit, magjia dhe nga të ligat në përgjithësi, janë shënuar në libra të ndryshëm ku tregohet me ulësi kurimi i drejtë dhe i vërtet. Disa nga lutjet kryesore që duhet përdor muslimani për të ruajtur nga dukuritë më sipërme janë të shënuara në librin Mburoja e muslimanit. Pyetje. Çfarë janë bestytnitë dhe nga se vijnë? A e prishin ato të uhidin? Pse vendosen nuskat të dhahe malit dhe a janë të rrezikshme? Përmend disa lloje bestytnish që shërbejnë për të ruajtur nga syri keq ose të këqijat. Si mund të ruhesh në të vërtet nga syri keq? Si dhe kur konsiderohet kurbani bestytni? Përmend disa bestytni që shërbejnë për fat, mbarësi, shërim dhe ruajti nga magjia. Kush mund të të ruaj në të vërtet nga efektet e magjisë, syrit të keq, fatkeqësisë, tërslëkut, dëmit edhe sëmundjeve të ndryshme? Përmend disa bestytni të cilat nuk bien ndesh drejt për drejt me teuhidin.